ka orë pyetje në Facebookun tim prej njerëzve që a është haram ose gjuna gruja me pi tinza burrit cigaren apo e kundërta. Ose tinza prindërve. Po pikrisht këtë e kanë bë gabimin se këtë e kanë huç fund e krye me këtë çeriotin e Bagdadit. Çerioti i Bagdadit është i coft, është i ngordh, vëllai. Janë harami është kategori e Zotit, halali është kategori e Zotit, vetëm Zoti është autoriteti moralit. Kush jam unë me përcaktu? Për shembull, Zoti nuk thotë ti me drejtu makinën për shembull 80 apo 300, apo? Po ti e ke ndaluar nëse e drejton makinën mbi 100. Se dikush është i aftë mund të me drejtu makinën edhe në 300. Po më madhon mu makinën që s'kam patent shoferu në mes njerëzit. Këto ndalesa tjera që janë, apo kupton, janë bashkësisë, janë shoqërisë ku jetojnë. Prandaj njerëzit i kanë përzi hesabet, e kanë për shembull edhe kanë surën At-Tahrim ku vetë Zoti drejtohet profetit me fjalën An-Nabi, ja ayyuhan Nabi, do të më bëj dallimet ligjërimet që janë Kur'an. Pse ti e ndaloni gjë çka ta ka liu Zoti? Kush janë këto çilpopat, të Islam s'ka zëdnicës më thon alkoolit haram. S'është alkooli haram? Po çfarë haromi më vëllai, nuk i thon Zoti kërkon Kur'an haram? Me shëriat Bagdadit po, edhe në përëndimin është ndalume alkoholi, edhe mushit, edhe cigaret janë ndalume edhe në përëndim mushit. Po kategoria haramit në kush, kategoria haramit është e Zotit, vetëm ai ka autoritet për të kallzu se çka është haram dhe çka është halal. Ne mujmë e pru ligje, me ndalu dhe me leju. Po se pëndome. Apo bimet narkotike për shemo. Për shemo, komplet, komplet një vëmëntarie e profetit e Isaut ka qenë me bimë. Me bim, me mjekësi, për më shëru njerëzit. Edhe tash kur ti, kitë është e termet si i përdorë. Edhe bim narkotike nuk janë ndalume si për bimive shëru njerëzit. Për shemë këto të minjarë drogë, ati i mere le zonë, për shemë në nalë, gënë ki drogë, dhe gjitha ki drogë, janë bim narkotike. Problemi është, ti e kitë ndalume me leqë, nëse e thënë ligjën, ti e kitë i dinin, kushtetutën e shtetit tanë, dënosh, për shumica dënimeve bëhet me gjoba dhe me burg, edhe pse. Po problemi që për shembull Maqedoni tani e kanë leju për shembull me mbjell kanabisin. Po janë të ndere, ama jep mu, qeveria Maqedonisë të nderin kurrë jo, ati bëhet korupcioni. E nuk është do të bëjt, kur flasin këto gjallartë lidhë me këto tema, do të bëjt posë një origjona, jo vetëm ja fut kopë. Vetëm ja fut kotë se s'banë, bosh gazi botës o vlo. Unë i kum lutë, hisni videot për YouTube-it, se mu për mjerë marrë ka pisho.